Përshëndetje miq të dashur, mirë se po takohemi në këto takime tashmë të rregullta javore me hoxhën e nderuar Blerim Mustiu, përmes cilave po trajtojmë tematika dhe historitë ndryshme që në mënyrë që ato të jenë model dhe mësim për ne. Andaj edhe sot me neva është hoxha e nderuar Blerim Mustiu. Hoxh, mirë se erdhe. Mirë se jeni tani. Hoxha, kemi parë sfida të ndryshme në ngritjen e Islamit. Në veçanti Muhamedi alayhis salam ka pas sfida dhe problematika të shumta ku ka filluar si i vetëm e pastaj grupacione në dhjetra në ngritjen në piedestalet ku i takon Islamit. Andaj edhe këtë traditë dhe këtë kulturë kanë përcjellë edhe pastaj kalifet e tjerë. Po doja me ditë pak më shumë se si, domthonë, cilat kanë qenë faktorët që kanë ndikuar në ngritjen e Islamit. Bismillahirrahmanirrahim. Allah na falënderojmë. Selavat dhe selamet tona i dërgoj Muhamedit alayhi salatu wasalam, familjes, shokëve dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij. Tërë historia e Islamit i referohet pikërisht fillimit të saj. I referohet fillimit të saj për shkak se mund ta imagjinoni një njerëz i cili ka marrë një përgjegjësi i cili zbret nga shpella Hira me amanetin dhe përgjegjësinë e nxjerrjes së njerëzimit nga arsira e shirkut, e politeizmit në dritën e tauhidit, në dritën e njëshmërisë së Allahut. Imagjinon një njerëz vetëm që zbret nga shpella Hira me misionin e madh të nxjerrjes së njerëzimit nga humnera dhe shtrembrimi dhe degenerimi moral në ngritjen e këtij njerëzimi dhe në shpalosjen dhe prezantimin këtij njerëzimi bazat e moralit dhe të sjelljes së njeriu, e sidomos në kohën që po flasim ku bota ishte zhytur në kohën dhe në errësirën e madhe të imoralitetit dhe të shtrembrimit të sjelljeve të tyre. Kush do ta imagjinonte se ky njeriu do të ketë sukses në nxjerrjen e një populli i cili deri në atë kohë madje nuk ishte i vërejtshëm dhe nuk ishte tërheq vërejtjen edhe vëmendjen as madje as të superfuqive të kohës, as të Bizantit, as të Romakëve, as të Persisë. Pra thjesht ishte një grup njerëzve që nuk mendonte dikush se ky grup i njerëzve, të cilët luftonin mes veti, të cilët mbytin vajzat e tyre për zgjalli, të cilët gjuhën e komunikimit me të tjerë të kishin gjuhën e forcës, dhe normat të familjes dhe të moralit po thuaj se ishin inexistente. Kush mund ta imagjinonte se ky njeri do të ketë sukses, se këtë popull ta ngrit, madje jo vetëm ta baj konkurent me superfuqitë e asaj kohe, por ta bëj lider të botës për shekujt të tërë. Patyshim se njerëzit gjatë historisë e kanë studiuar dhe ju ka interesu shumë ta dinë prej ka vije forca që ta ngrit këtë umet dhe të ngrit këta njerëz në këto shkallë të larta të udhëheqës, jo vetëm të vetes së tyre, por madje edhe të njerëzimit. E nuk ka dilem se arsyeja kryesore e suksesit të pejgamberit alayhis salam ishte zbatimi i shpalljes nga Zoti xhallashanuhu. Zbatimi i mësimeve hyjnore, zbatimi i mësimeve të cilat i zbriti ai i cili kishte kriju njeriu. A i cili e dinte se qka i duhet njëriut, a i cili e dinte se qka i ban dam njëriut, a i cili e dinte se me qka njëriu mund të lënë gjurmët e duhura në jetën e kësaj bote, e cilat janë veprime cilat duhet të ik njëriu që të mos lej gjurmët e erta në historin e ti. Andaj pejgamberi alayhis salam arriti të ngrit këtë umet mbi të uhid, mbi njëshmërin Allah subhanahu wa ta'ala. Arritit të ngrin këtë umet në moral. Arritit të ngrit këtë umet në
në afërsi dhe në dashuri me njëri tjetrin, arriti ta ngriti këtë umet, kur ky e kishte dërtin dhe barën e të tjerve, për kishte breng të tjerët, arriti ta ngriti këtë umet në lexim dhe në studim dhe në shkollim. Pa nëse mund të përkufizojmë disa nga shkaqet kryesore të ngritjes së këtij umeti, pa dyshim se do të gjejmë të këto të gdekt e tyre të shumta të cilat mund të përmenden dhe mund të numrohen shumë, por bazat kryesore të ngritjes së këtij umeti pa dyshim se janë këto. Po që kemi full në tematikat edhe në emisionet e kalume se dhejnë sa kam bri, Muhammedi a.s. në të gjallë të tiku në shlirimin e Mekës, ka shku numri dhe mbi 100.000 dhe më thonë prezent. Mirë po, përdona me po në cilat pjedestale e ngretën kalifet kursishte Muhammedi a.s. gjallë. Dhe më thonë dhe ku mri në islami kulminacionin e ti. Pa dushim se islami arriti të zgjerohet në dy më po themi në dy fronte. Në frontin e përhapjes së vlerave dhe të parimeve të tij, në aspektin e jashtëm, po themi në aspektin e përgjithshëm, si alternativë e vlerave ekzistuese deri në atë kohë. Dhe njëkohësisht arriti të përhapej edhe në aspektin gjeografik të përhapjes e islamit, ku përveç, do më thënë, atë thash, në që se kthejhemi ne dhe shohemi zbritin e pejgamberit nga shpella Hira, i vetmuar, vetëm një njeri, dhe shohim pastaj teritorin e përhapjes e këti islami, deri në Spanjë, madje, në pjesën e Afrikës atje, e cila te kalon pastaj edhe detin, dhe në Spanjë, pjesën e ujdhësës arabën përgjësi atje e deri në Kinën e largët e madje me kalimin e kohës deri në secilin cep të kësaj bote. Patyshim se kjo është një arritje e jashtëzakonshme. Dhe ashtu që është pejgamberi sa më kishte paralajmëruar se nuk do të mbetet shtëpi përveç se do të hyjë Islami. Bi izin azizin au bi dhillil dhalil. Domthon me kënarinë atyre që krenohen ose me poshtrimin dhe nënçmimin atyre që e ndin veten të nënçmuar për shkak të saj. Roli i sahabëve padyshim se ishte i jashtëzakonisht i madh. Roli i Ebubekrit ishte i jashtëzakonshëm sidomos në kohën e unifikimit dhe mbajtjes unik të umetit pas vdekjes së pejgamberit alayhisalatu wasalam. E pastaj në kohën e Omerit sigurisht se kishte zërime të mëdha të Islamit, qoftë në Sham, qoftë në pjesën e Egjiptit atje, deri atje arriti Islami. Po flasim për deri në Persi e kështu me radhë, po flasim për një grup të muslimanëve të cilët thash mbrana një periudhe të shkurtë kohore as i llogarit të dikush, madje as në interes që të sulmonte ata, e lërmë që të shete ata rrezik potencial që ata ta sulmonin të sulmanin ata. Pra, në këtë arsye, kur Amr ibn As e qënë Rabi ibn Amir, dhe më hënë të kë njerin nga udhëhecit e asoj kohë, thot, po, qka keni ardhë jo? Qka përdo një vla jo? Ju thjesht, një njerës tëllët nuk ju logarit dikur se keni përfaconit diçka, ose keni diçka, e jep një mesaj, jeshtë dhe kënë është foqeshëm, i cili kam bet, po, dhejmi, kam bet formull e qëllimit të këti islami, të qëllimit të përhapjes e këti islami, thot, gjëna, këna ardhë, thot, në linuk rizën nës, min ibadet il ibad, ila ibadet e rabbil ibad. Kemi ardhë me nëzirë njerëzit, nga të adhuruarit e tyre ndaj krijesave, që të adhuruen vetëm zotën e krijesave. Kemi ardhë që të nëzirëm njerëzit, nga ngushtia, nga zulumi i zulumqarve, në drejtsin e islamit. Dhe kemi ardhë që të nëzirëm njerëzit, nga ngushtia e kësoj bote në gjërsin e saj dhe në gjërsin e të uhid dhe njëshmëris Allah dhe në gjërsit e gjennete. Dhe pa dushim se kontributi tyre ishte jashtëzakonshëm pra në ngritjen e islamet, edhe në aspektin e përhapjes e ti, në aspektin, po themi, geografik, por edhe në fuqizimin e parimeve të ti,
e mësimeve të tij, do mendoj se arritja më e madhe e sahabeve në përgjithësi e sahabeve ka qenë funksionalizimi i islamit, po, dhe ofrimi i këtij islami si model për të tjerët se si duhet të jetojnë njerëzit në një ambrell ku udhëheqet nga drejtësia e atyre të cilët e praktikojnë Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sa. Po ky sukses a kishte të njëjtën formulë si të Muhamedit alayhis salam? Po të shumë këta ecën në gjurmë të cilët i la pejgamberi alayhis salam. Këta kishin këtë synim, këta kishin këtë qëllim. Këta nuk punuan për veten e tyre. Këta nuk punuan që të pasurohen. Këta nuk shkuan askund përveç se me parimet të cilat pejgamberi sa më kishte mësuar. Çdo kund ku e prezantuan Islamin, nuk banën dhunë, nuk luftuan morgjet, nuk prishën objektet fetare, nuk dëmtuan fëmijët, nuk dëmtuan pleqt, nuk dëmtuan gratë. Nuk e banën asnjënën prej tyre, madje vepruan me porositë e pejgamberit sa më që të mos dëmtuan as pemët. E lërë më gjallëjsa tjera kështu më radhë. Pra kjo ishte parimi, pra ata dhe kishin bereqetin edhe kishin suksesin se lënë Allahu subhanahu wa taala nuk ua mungoi për shkak se qëllimi dhe njëti i tyre ishte i sakt. Andaj kemi në shumë raste ku shumë nga guvernatorët e kohës së Omerit radhiyallahu anhu njerëzit ankohen për ta për shkak se ata nuk po marrin kur gjë nga ajo që u takon atyre. Për shkak të zohdit të tyre, të asketizmit të tyre dhe të kuptimit të mesazhit se ky din dhe kjo fe nuk ka ardhur që të përhapet të këtë tjerët e t'i konfiskoj pasurinë e tyre, e t'ju bën padrejtësi atyre, e t'u bën zullom atyre, e të përdoret për përfitime materiale, e të përdoret për përfitimet individuale, e të përdoret për të fituar dynjë e për të ngritur në pozita kështu më radh. Se kishin këtë dert ata, nuk kishin këtë brang ata. Ata kishin qëllimin e asaj që u përmend në fillim, misionin e përhapjes së kësaj feje, ngritjes së këtij umeti, ofrimit të modelit njerëzve, madje ne shohim për shembull edhe ata të cilët kanë shkruar libra dhe kanë bërë analiza të këtyre kohëve, shohim se flasin në superiore për udhëheqjen e muslimanëve, për arritjet e tyre, për zhvillimet e tyre kështu me radhë. Hoxhmi, po nëse na i kthemi historisë dhe shohim, lexojmë pak, e shohim se Islami ka pas një rënje ose një zbehje, po themi kështu mos të shohim ndoshta rënje të fuqisë, të cilën tashmë veç e potencova dhe përmendeti që ka qenë prej superfuqive në atë kohë. E dim që nuk e ka atë rol edhe atë fuqi tash, prej ka rrodhi kjo rënje. Dëgjoj, Islami i ka rënjet dhe ngritjet e veta. Kjo është ligji i Allahut subhanahu wa taala. Dhe është një rregull i madh ku kohët e vështira prodhojnë burra. Ata burra do të luftojnë, do të sakrifikojnë që të ofrojnë njerëzve kohë të komoditetit. E kohët e komoditetit prodhojnë përsëri burrat lig. Dohon dembel, njerëz që janë dhënë pas epshë, njerëz që janë dhënë pas dunjaje dhe këto kohë të vështira, domoshta kjo kohë e dobësisë dembelis sjell përsëri kohë të vështira sepse do të sulmohesh dhe do të jesh në shërbimin e tjerëve. Dhe kësaj po thuaj se ka pas lëvizje të vazhdueshme të Islamit. Po ti po thua që është proces. Mirë, po cili është roli i njerëzit në këtë proces? Njeriu do ta ketë barrën e përgjegjësisë, padyshim, sepse ne nuk mund të arsytohemi na po flasim si kuptim, por pastaj si praktik, njeriu do ta ketë barrën e përgjegjësisë për çdo rënje dhe çdo mangësi dhe çdo mbetje mrapa dhe çdo defekt dhe çdo ai i cili ka qenë për shembull ka qenë i fortë dhe si rezultat i udhëheqjes së tij të keqe, njerëzit kanë psuar. Pa dyshim se ne mund të themi se ajo është ligj i ramjes dhe i dobësis, por ajo do të ka barën e përgjësis pëse e kalon me ra. Pa dyshim, kjo është qështje e, po më ndaj, është qështje e pa diskutushme, dhe është qështje e njohër dhe qështje e ditur. Pra, në që se flasëm në islamin e tënsi, ne kemi një islam, po themi, të kohëve të arta, dhe të viteve të arta, të shekujve të artë,
ku ka qenë në pjedestalet më të larta, ka qenë në superfuqi, ka qenë në kulmin e zhvillimit e kështu më radhë, dhe çdo kush që ka jetuar brenda tij ka ofruar komoditet të jashtëzakonshëm dhe mjafton të shohim librat dhe përshkrimet që i kanë bërë madje edhe të atyre të cilët nuk kanë qenë domo me përkatësi islame, por kanë jetuar nën shtetin islam, se kanë fol në superiore për kohën që kanë jetuar. E pastaj kemi pjesën e dytë, po themi, nëse mund të themi, pjesën e dytë të rramjes së islamit edhe të dobësimit të tij. Por kjo padyshim se është periudha e cila do t'i vijë fundi dhe islami do të ngritet përsëri, nga se kjo është rregull që në Allah subhanahu wa taala e ka bë të funksionojë njerëzimi me të. Bjen, ngritet, mirëpo cili është, a mund na më definuo pak më qartë cili është roli i njeriu në këtë rënje dhe ngritje? Pra, a mund të ndikoj njeriu në këtë rënje dhe ngritje apo besimtar? Po flasim për musliman, sigurisht se po. Për atë arsye ne në trajtimet që i bëjmë shpeshherë, ne shpeshherë ndoshta kemi një çështje të gabuar. E ajo është se ne gjithmonë tentojmë t'u lëmë fajin të tjerëve dhe t'i fajsojmë të tjerët për dobësinë dhe përramjen tonë. Dhe kjo ndoshta është një nga shkaqet edhe arsyet pse muslimanët sot janë të dobët dhe pse ngritja nuk mund të bëhet derisa të fillojmë të analizojmë ku kemi gabuar ne. Ne ku gabuam? Andaj, islami të rramje ka shkaqet e veta. I ka shkaqet e veta. Mendoj se shkaqet kryesore të rramjes së islamit janë e kundërta e veprimit të asaj me cilën është ngrit islami. Apo? Ato që përmendëm më herët. Ato që përmendëm më herët. Në qoftë se ngritja e këtij islami është bë me tauhid, shkak kryesor i rramjes së tij është kur muslimanët nuk e kanë çmuar tauhidin. Qose rramja e islamit, ngritja e islamit, shkak e ka pas unitetin, rramja e islamit ndodhë për shkak të prishës e këti uniteti. Qose ngritja e islamit është bërë për shkak të ledzimit dhe studimit, rramja e islamit është bërë për shkak të mos studimit dhe mos ledzimit. Qose ngritja e islamit është bërë për shkak të përkushtimit të jashtëzakonshëm të atyre bazëve të kësaj feje në zbatimin e urdhave të Zotit, dhe në braktisën e dunjas, shkak i rramjes edhe i dobësisë së muslimanëve është për shkak të dhënjes së tyre mas dunjas. Thjesht do të thonë është kundërta e asaj me cilën është ngrit. Veprimi i kundërt i atyre veprimeve çon deri tek rramja. Andaj nuk ka se si të mos bie Islami kur bardhësit e tij nga përkushtimi i tyre në adhurim përkushtohen në dunja, në epshe, në gjunahe, në gabime, në shime. Pastaj është thjesht e realizushme marrja e këtyre, do mund, e islamet dhe të muslimanve në nënshrimin e të tjerve. Pra, kur do psohesh? Nuk, asë në dilem. Do mund, jo pse në po thuaj se në 7 shekuj, 8 shekuj, jo se muslimant nuk ishin kundërshtarë të fort, por vetë ishin të fort. E jo që pastaj të tjerë të bënë të fortëm, muslimanët të dopsun. Pra të ashtu e regulli maj ma që muslimanët e nëzirën si rezultati fitores, është beteja hudit kërë këna përmenatja, po? Që a thotë Allah Gjellëshanu, kul hua min e indjen fosikum. Kjo është pej vetës juvë. Nga vetë, në në hadha, kur së kanë thë, ka në ardhë kjo, kul hua min e indjen fosikum. Kjo është pej vetës juvë. Që se sahabëm në hud, ju ka thonë, është për shkak vetës juvë. Çka mund t'ju them apo tën mas 7 shekujve, mas 8 shekujve, mas dhënjes tyre për dynjë, mas garës tyre për dynjë, mas lakmive për frenim të epshëve kështu me radhë. Në qoftë se Allahu xhallashanu ka përmend jo detaj të parancishëm betejën e Uhudit, kur ka thonë minkum me yuridu dunya, ka për juve se dynjën e keni dasht. Ku na pi flet? Sahabët në Uhud, atyre të cilët domon historia nuk njeh njerë të cilët e kanë pas para vetes pamjen e xhenetit më shumë se ata. Nuk njeh njerëz që let kanë sakrifikuar dhe kanë dhënë dynjën për kënaqësinë e Zotit më shumë se ata. Edhe kur e mendon çka kanë shumë me dashur ata. Çka kanë shumë me dashur ata? E kur Allah ju thot aty ne, kujdes se ka për juve që let dynjën e keni dashur, e si rezultat i saj ju i lçut pozitat e vrapuat pas dynjës, e si rezultat i saj ata i nxanën pozitat e juve. Që se shkoj me këtë formullë, që ka mund të themi se rezultat i rënjës e këti umeti pos
lakmin e madhe të muslimanve për dunja, e lakmia për dunja të banë me lëshu pozitën e adhurimit, lakmia për dunja të banë me lëshu safin, lakmia për dunja të banë me lëshu Kur'anin, lakmia për dunja të banë me orejt vlaun, lakmia për dunja të banë me lanë drejtsin, lakmia për dunja të banë me lanë studimin, lakmia për dunja të banë me lanë shkollimin. A pëtën, lanëja këtyne pozitave, bësh, kush ka me nëzana do? Janë të gachëm një cilët do të nëzana, e pastaj ti mund të bredh, e mund të shëtit në kërkimin e saj derisa të vijë radha e forcimit për të marrë përsëri ato. O që, koha me ba një pauzë shkurëtër. Në regull. Që kusë të dashur, po shkojmë një pauzë të shkurëtër për të këthy për pjesën e dytë të emisionit. Qëndrani me ne, me kanalin PIS TV dhe me emisionin Histori dhe Orësi. Kusë të dashur, po këthejmë në pjesën e dytë e emisionit. Hoxh, kur po flasim për kohët e arta, kohët e arta për i bjen që Islami ka qenë në pjedestalet e larta, dhe pastaj po flasim për një rënje, apo i bjen kjo që muslimanet në atë kohë janë marrë veç me dije edhe me fe edhe nuk kanë mujtë me jep prej zhvillimeve, inovacioneve, diska njerëzimit? Realisht, kur flasim për në ngritjen e islamit, ne duhet të kemi parasysh një gjë, se islami ka ofru njërzimit, atë të cilën njërzimi asë njerë para, e asë njerë prapa nuk ka mujtë me e arrit me asë gjatë tjetër. Aja është këthimi i vlerës dhe identitetit të njeriu për vetën e ti. Dhe kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Për islami e ka këthy njeriu e ka bon të dinjitetshëm, njëriun e ka bon njëri, në kohën kur gjithçka ka shku në të kundër të nësaj. Sepse përmes njohjes e Zotit, njëriun e njeh vetën e ti. Përmes njohjes e Zotit, njëriun e njeh qëllimin e ti. E mendoj se kjo shumë rëndësishme dhe nevoja e qësoj të arritur që Islami ja ka ofru njërzimit edhe sot e kësoj dite, që ose mund me thejmë, që ose flasim për kulmin e zhvillimit, teknologjisë, e të shkencës të njëriut, njëriut pa rrinë kulmet e zhvillimit të teknologjisë, po njëkosisht po shkon duke e zbehë dhe duke e varfru njohjen e vetës e ti. Andaj islami fillimisht ja ka ofru këtë njëriut. Mëndaj se kjo është e arritura ma e madhe. Por kjo nuk do të thëtë se muslimanët në këtë periud cërën po flasum, nuk i kanë dhonë njërzimit madje bazat më të rëndësishme të asoj që mbita pastaj është ndërtu shkenca. Ka na i të bëllim a diska që përmanë? Sigurisht se ka, dhe ato e në të shumë ta. Për atë arsy i bëhët zullum shumë, qëllimisht, i bëhët zullum, padrejtësi e madhe, i bëhët islamet në përgjësi, muslimanve në veçanti. Kur ata etiketohen si njerë cilët vetëm, po thejmi, merën vetëm më falë, vetëm me, nuk merën me kur gjë kështë të marat. Ndyshe, po thejmi, ato themelet kryesore të shumicës së shkencave janë vendosur nga muslimanët pikërisht në këtë periudhë kohore. Ndaj për shembull, ajo që njerëzimit ju ka nevojit shumë dhe i ka ndihmuar shumë është pikërisht mjekësia. E brenda saj kirurgjia. Ndaj kemi dietarin e madh Zahrawi, i cili 1000 vjet para, domthonë, para erës së re, i ka ofruar enciklopedi të kirurgjisë, ilustrative të kirurgjisë, enciklopedi cilën Evropa ka përdor më shumë se 5 shekuj. Madje ai edhe ka pas domund tentativa dhe i ka pas disa prej operacioneve të para cilat ai ka bë. Që se flasëm për ato që sot dihet për zhvillimin më të madh, që është aviacioni, apo bazat e para të saj, kush i ka vendos? Përpjekjet e para, madje edhe realizimin e parë e ka vendos Abbas ibn Firnasi në Kordova, të Spanjës, musliman, i cili madje edhe ka fluturu një, ka rrit me leviz, me fluturu një distancë aktuara, pasta i kara, pasta i e ka dëmtu kamen, në kështu më radhë, në bazë të modeli cilin a e ka përdor pasta i Leonardo da Vinci. Të janë argumentet shkencore, këto nuk janë dëshira, fonton dëshira, po janë të argumentuara, janë të dokumentuara. Pastaj, universiteti parë që ka lëshu diplomë
është universiteti i një, domthon i Fatima El Fahri, domthon e cila në Marok ka hap shkollë, universitet dhe në fund ju ka dhënë ndjekësve të universiteti i ka dhënë diploma. Pastaj bazat e algjebrës, bazat e optikës, bazat e madje edhe të higjienës personale, brusha të dhëmbëve dhe pastrimin e mbajtjes së higjienës, është nga koha e pejgamberit alayhis salatu wassalam. E pastaj spitalet e organizuara me staf, me përkujdese janë kanë në Egjipt, madje është domthon zbulimi i Llostit, i cili është domthon duke kthyer lëvizjen rrotulluese në linare, domthon e cila pastaj u ka lecu njerëzve shumë ngritjen e peshave. Është nga muslimant e shumë zhvillime tjera, të cilat muslimant i kanë vendosur bazat e tyre dhe kanë ndodhur pasaj rëmje e komplet për islamit dhe dobësimi i tij për ndryshe po të vazhdonte e till, sigurisht se do të ishte në kulmin e zhvillimeve bazat të cilat pastaj e kanë përdorur. Po flasim pastaj edhe për sistemin e të mbjellorave, po flasim me sistemin e ujitjes, cilat sot dhe kësaj dite nëse shkon në Andaluzinë atëherë, në Spanjën e sotme, do të shesh rrjedhën e burimeve të ujësillse ku ende nuk u dihet ndoshta edhe burimi prej ku kanë marrë dhe si kanë sill ato. Pra muslimanët ishin në kulmin e zhvillimit edhe të teknologjisë, edhe të shkencës. Pra, mirë po, një regull i madhë që thëtë, muslimanët kanë metë mrapa, kur e kanë lanë shkencën dhe fenë, leximin, ndërsa të tjerët kanë ecë për para përshka këse janë morë me lexim, më ndojës është një nga formulat e cila e definën këtë qështje. Pse po flasim, pse po e bojmë këtë krasim? Po e bojmë këtë krasim përshka këse në kohën kuna po flasim, kur islami i kanë nxitë, edhe i ka promovu, edhe domethën i pëthemi edhe i ka stimulu me shpërblime, me sevape, kështu më radhë. Ata cilët janë marrë me shkencë, me zvullim, me ndimin dhe tjerve, në tjetën ku, domethën Evropa edhe sistemet tjera, madje i kanë djegur djetarë cilët vetëm kanë dhënë mendim caktuar shkencorë. Pra hoqë, feja nuk bjen në kundërshtim me inovacionet dhe përmënaj teknologjinë që është sëtë? Feja vetëm e ban, nëse mund temi, e ban një loj kanalizimi të duhur të përdorimit të tyre, që zhvillimet dhe zbulimet duhet të përdorim për të mire në njërzimit dhe për dobin e tyre e jo për damen e tyre. Do më thonë, vendos kritere, edhe këtu kritere mendoj se janë të jarë zakonisht të nevojshme se do mas për kuhën tonë. Feja nuk e pengon muslimanin të zbuloj edhe të avancuar në shkencë, përderisa ato janë në të mirën e shoqërisë. Pa dyshim, kjo domthon nuk ka nevojë as madje as të diskutohet, e as të mbrohet, për shkak se është sikur në pikë ditës, domthon në mes ditës ti mundohesh të argumentosh dikush se është ditë. Mund të është aq e qartë sa që ti nuk ke nevojë të thuash dikujt në mes ditës se është ditë. Andaj nuk ka, është aq e qartë se islami e nxit shkencën, e nxit zhvillimin, e nxit përparimin e njeriu, lehtësimin e të jetuarit të tij, saqë është domthonë e panevojshme që të argumentohet një gjë e tillë. Është e panevojshme. Vetëm se islami i ka rregullat e përgjithshme për të cilat ka ardhur me rregullu jetën e njeriu. E në bazë të tyre pastaj islami e kontrollon dhe rregullon njerin. Për shembull, është zhvillim i madh bomba atomike. Apo mirë, po damet e saj janë shumë të mëlloja. Andaj islami ndalon më marrë me ta. Do ta kufizonte përdorimin e një mjeti i cili do të bënte damë kas të mëdha. A kupton? Islami të zhvillimet aktuale dhe zhvillimet të cilat sot janë, islami nuk i ndalon a priori. Mirë, po vendos rregullat e përdorimit të tyre. Dhe brenda këtyre rregullave vendos qëllimin. Apo cili është qëllimi përdorimit të mjetit caktuar, cili është qëllimi cilin do me arrit. E në bazë të këti filteri, që është knatësia Allah subhanahu wa ta'ala, jelëcën pasta njëriut, jelëcën njëriut. Dami cilin e banë, tën, që ose një gjenë, ka dam dhe dobi, po dami është mëjman se dobija, tën, atër ka një tretman të veçantë në fejë, kështu më rohë. Andaj, u përmanën këto si argumente, për të thënë se, jo, muslimant, nuk, në kohën kur
filloi dobësimi, nuk ishin do marrë veç me fej, për kundra zë ishin kulmin e shkencës. Por rënja nga feja, i bënë ata që të binë nga shkenca. Që i bije, kur do që musliman dojnë me ungrit, nuk kanë mundësi me ungrit, për mes feje. E kjo është regull i jarëzakonshë. Pra ta Umejri, radiallahu, në që ka thonë, nahnu qaumun e azzen Allahu bil Islam. Ne jena popull që Allahu me Islam na ka ngrit. Islamin na ka mësu qësh më ngrit. Islamin na ka mësu qësh me mësu. Islamin na ka mësu qësh më sjell me tjetrin. Islamin na ka mësu qësh me përparu. Islamin na ka mësu qësh me kon dobishëm. Islamin na ka mësu. Kur në qo se hek muslimanit Islamin, me qka ka më ngrit aji, me qka ka më forcu, pa ta ka thonë, edhe për të gajnë e le izzet e fi gajri l'Islam, edhe lënë Allah. Qo se na kërkujem krenari dhe ngritje, në diçka tjetër pos në Islam, thot Omeri, Allah ka më na poshtru, dhe ka më na fut në këmbët e të tjerve. Andaj muslimanin, Allah subhanu wa ta'la e ka ban që kokën e ti, balën e ti, ta vendosë se dhe vetëm para Allahot. Në kohën kur besimtarët e vendosin kokën e tyre para Allahut, Allahu atë kokë që vendoset para Allahut nuk e ban të nënçmuar para tjerëve. Po flasim si tansi, si umet. Po në kohën kur muslimant kokën e tyre nuk e vendosin para Allahut, Allahu ka me i ba, me vendos para këmbëve edhe të nënçmuar atë poshtruar para të tjerëve. Dhe ajo është, ajo që e shohim e sot në umet, edhe në të kaluarën e afert, edhe në ato cilin ndoshtë asot e përjetojmë. Ose nëse i kthejmë historisë, e shohim që islami zakonisht, ose gjithmonë është ataku edhe prej pushteteve dhe prej besimeve të ndryshme, sa kanë ndiku edhe sa ndikojnë këto atakime kundrejt islamit prej këtyne kategorive? Këtu kanë qenë të vazhdueshme dhe betejë mes islamit edhe të kotës, vërtetësisë së islamit edhe të kotës, çfarëdo që ka emrin ajo, pavarësisht si e emërton ato, nuk është shumë e rëndësishme, sepse gjatë prisjes është islami deri sot, armiku i islamit ka pas emra të ndryshëm. Emra prej llojeve të ndryshme, por qëllimi ka qenë i njëjtë. Sigurisht është ataku dhe atakohet, për shkak se islami do të jetë gjithmonë pengesë e çdo sistemi, e çdo ideologjie, e çdo besimi i cili nuk e ka bazë krijuesin, nuk e ka bazë identitetin njerëzor, por tenton me e marr rolin e krijuesit. Njeriu tenton me marr rolin e krijuesit. Islami e atakon sigurisht dhe i del pengesës saj. Dhe ne sot shohim se Islami pothuajse është fortifikata e fundit që sot në botë ka mbetë mbrojtjen e vlerave njerëzore, e vlerave njerëzore, e vlerave humane, e vlerave të krijimit të njeriu, të bazës së krijimit të tij kështu më radh. Andaj është ataku, është sulmu. Mirë po, unë thashë në fillim. Nëse musliman duhet të edukohemi, duhet të mësojmë, asnjëherë të mos e vendosim gishtin në akuzës edhe culmin ndaj të tjerëve. Muslimanëve, islamit, umetit nuk i ka faj kërkosh. Askush nuk i ka faj. Fajt i ka vetëm vetja e tij. Në momentin që besimtarët musliman do ta praktikojnë ato me të cilën është ngritur ky umet, do të ngriten përsëri, e unë kam bindje se do të ngritet ky umet përsëri, sepse bazën e ka, mësimet i ka, rrugën e ka, të gjitha përbërësit i ka, vetëm se i nevojitën burra të cilët do ta praktikojnë e do ta realizojnë, mësimet e këtij islami. Mes saj hoqë që e kuptuam deri tash, fatkeqësisht islami është dhe në atë nivelin e rënjes, ose nuk e ka atë superfuqinë të cilën e kishte më një kohë. Ti përmendit disa prej kriterëve të cilat na vijnë për ngritje. Mirë, pa ka diçka që mund na më theksu ndoshta prej këtyre faktorëve që ndikojnë në reformim edhe ngritjet e islamit? Islami nuk është, nëse mund ta rregullojmë pak, islami nuk është në rënje, islami është në ngritje. Dhe këtë të flas me përgjësi të plotë. Islami është në ngritje, madje ngritje shumë të fuqishme. Dhe sulmet e mëdha që i bën ndaj islamit tregojnë për frikën e madhe të tjerëve ndaj, domthonë që kanë për islamin. Islami është ngritje, edhe pse ngritja e islamit nuk duhet ta frikësoj askënd pos zullumçarëve, pos të padrejtëve, pos njerëzve të cilët i shfrytëzojnë, e kanë shfrytëzuar dhe shfrytëzojnë njeriu për interesat veta. Këta po, përndyshe çdo kusht tjetër, islami do t'i ofrojë dhe jam i bindur
dhe mund të dëbetohem se Islami do t'i ofrojë modelin më të mirë dhe më të rehatshëm të jetuarit madje edhe atyre që nuk i besojnë, nuk i besojnë Islamit. Pa Islami nuk është në rani, Islami është në ngritje dhe vetëdijsimi i umetit është jashtëzakonisht i madh. Dhe lajmet nga gjithkund na vijnë se Islami është në ngritje, muslimanët janë në ngritje. Nuk po flasim për qeveri udhëhecet muslimanëve, po flasim për popull, nga se Islami është ngritur me popull. Pejgamberi i kanë lut në fillim apo do më bëllhes, nuk ka dashur. Ka dashur me ndrejt popullin. Vetësimi i njerëzve është ka kthehet. Madje, ajo që ne e shohim, është se edhe nga të tjerët, Islami në të ardhmen do të shihet si alternativa e vetme e shpëtimit të njerëzimit. Kjo është shumë ambicioze, por kjo është bindja cilën unë kam. Sepse ky Islam e ka nxjerr njerëzimin kur ka ardhur nga arsira cilën ai ka qenë, e ky Islam do ta rinxjerr përsëri njerëzimin nga arsira cilën mund të futet nga njerëzit. Andaj ngritja e këtij Islami kërkon kthimin e njerëzve ka burimet e ngritjes së tij. Atyre që i përmenda, a mund të sigurisht pusim hoj dy prej tyre pa dyshim, domo kthimi në njëshmërinë e Zotit në radhë të parë. Domthonë, e këtu nëse e ndajmë, domethënë këtë në dy pastaj në shumë në ndeg. Kthimi tek Zoti, i cili është pastaj në kuptimin e praktikimit të fesë, e namazit, e largimit nga kamata, e largimit nga, domethënë, nga imoraliteti, e praktikimit të moralit, e praktikimit të edukatës, e kështu me radhë, krejtë është kjo kthimi nga Zoti. Dhe e dyta, kthimi në njeriu nga leximi, nga shkenca, nga studimi. O këto dyja mund të llogariten si bazat kryesore të njerëzimit të Islamit të muslimanëve, përsëri. Dhe normalisht që çdo erilind, çdo lindje i ka dhimbje të veta. Apo edhe fëmia kur vjen këtë dynjë, nëna përjeton dhimbje. Apo mirë po, lind një jetë e re, vjen dikush i ri në këtë jetë. Muslimanët janë duke përjetuar dhimbt e lindjes. Këtë asaj që shohim, mirë po pa dushim, ne kemi bindje se do të rikthehet atje ku Allahu subhanahu wa taala e ka bë dhe e ka vendosur se të jetë ky Islam, që është për të mirën e njerëzimit, për të mirën e individit, për të mirën e shoqërisë dhe për të mirën e secilit që jeton, në këtë nënqill. Po sa duhet të jenë muslimanët model ose a duhet të presin se të tjerë të ndryshojnë këtë gjendje ose ta ngrisin Islamin aty ku e meriton? E kur po flasim, kjo është shumë e rëndësishme. Kur po flasim për rikthimin e Islamit, sigurisht se ne nuk mund të presim edhe nuk po flasim për një rikthim të po themi të menjëhershëm ose magjik. Më sonte të kemi rënë me gjë, kur më qut nesër më ka ndrur gjithçka jo. Don. Sepse kështu nuk ka ndodhur dhe nuk ndodh asnjëherë. Kjo është lyp përgatitje. Unë mendoj se edhe kjo që do të po flasim është në vazhdimin e kësaj. Kthimi i njerëzve në din është në fe, është në vazhdimin e kësaj. Kthimi i njerëzve në moral është në vazhdimin e kësaj. Kthimi i njerëzve në kuptime të drejta është në vazhdimin e kësaj. Por secili duhet ta ndijë peshën dhe përgjegjësinë që ka. Secili nga prizmi vet, secili nga sektori vet, secili nga pozicioni vet duhet ta ndijë barën dhe peshen e ngritjes se vlerave të kësaj feje, vlerat cilat njerëzimi ka nevoj për to. Wallahi ka nevoj. Mos i ndëgjoni ata cilat kanë qëllime caktuara. Njerëzimi ka nevoj për këto vlerat të cilat pa dyshim se për hapja tyre do tjetë e dobeshme për se cili njeri. Andaj, në qovë se cili për neve e lunë rolin e ti, e krymë përgjësin e ti, është vetë iniciator në praktikimin dhe në zbatimin e tyre, pa dëshim se ne do të behemi ajo halka ngritëse e kësaj feje, do të jemi, kur dalim para Zotit, lusë Allahun e madhë, të nabajnë nga ta të cilet e kemi qenë në safat, në reshtat, në grupin atyre cilet kanë kontribu në ringritjen e fesë, e jo në grupin atyre cilet kanë kontribu në dopsimin e saj. Hoxh, me kaq erdhi fundi këtij emisioni, po ashtu edhe komplet serisë së temave, që të falenderojmë shumë që ishe pjesë e jona. Për fund, çka do më i përshëndet shikuesit? Është fundi i një serie, por nuk do të jetë fundi i takimeve tona me lejen e Zotit. Më mendoj se mesazhet që e përcjellëm përmes këtij takimi të fundit
të komplet të asaj që mund të themi e kemi trajtuar në emisionet e kaluara, është se si ngritet kjo fe, si dobësohet dhe si ngritet përsëri, e ne lutim Zotin e Madh që përmes tyre trajtimeve, të tëra këtyre trajtimeve që kemi bën, ti kemi shërby vetes tonë, të kemi shërby familjeve tona, të kemi shërby kësaj shoqërie, të kemi ofruar modele dhe zgjidhje dhe domethënë alternativa përmes cilave ne do të arrijmë që ta kthejmë njeriu si njeri e besimtarin në veçanti në pozita të cilat Zoti Gjallëshanuhu e ka kriju, e pa dëshim se po u kthym në pozita të cilat Zoti na ka kriju, ajo është fitore jonë më e madhe për shkak se e kemi gjetë veten tonë. Lutë Zotin e Madh që të na pranoj si punë të mira dhe të na pranoj si kontribut i mirë edhe për fe, edhe për shoqëri, edhe për vendin tonë, këto trajtime të cilat e kemi bën, nga se qëllimet kanë qenë të tilla, e gjithkund ku e kemi qillu është nga Allahu subhanahu wa taala, e gjithkund ku kemi gabuar e nuk kemi arritur me dhon hakun, padyshim se është nga natyra jonë e dobësisë dhe mangësive tona që kemi, për çelën lutsim Zotin e Madh që të na fal. Falënderoj edhe ty, falënderoj gjithë stafin e mrekullueshëm të realizimit të këtyre takimeve, e cilët padyshim se bën një punë të jashtëzakonshme, edhe pse nuk duken domon para kamerave, por puna e tyre para kamerave na ka bën neve që të jemi komod dhe na ka bën neve që të jemi jashtëzakonisht të ndihmi mirë e të japë më të mirën nga vetja jonë. Lutë Allahun subhanahu wa taala të shpërblej me punë, të shpërblej me shpërblimet të shumta të kësaj bote e me shpërblimin e madh të xhenetit. E lutë Zotin e Madh që ashtu që shemi mbledhe, po mbledhemi në këto takime, cilat e përkujtojmë atat, në mbledhë Zotin e gjenetet të ti. Të dashë shikus, me ka që jedhi fundi i këti emisioni, ju falenderojmë shumë që ishit me ne për gjatë të gjithë këtyre serive të emisionive, për mes cilave për cilëm histori dhe nxarjet e ndryshme të cilat shpesojmë shumë të ju shërbej në jetën e përdiqme, falenderojmë shumë Hoxhën e nderuar Brej Mustiu, i cili këto i servoj për ne në mënyrë që ti praktikojnë jetën e përditshme. Falenderojnë shumë edhe stafin e PIS TV, si cili bërë një punë të mrekullueshme. Juve me shpresë që do t'ju shohim në projektet e radhës. Deri atëherë, miru pafshim, selamu alejkum.